Ashtu si që njoftuam dhe pak më parë, kam rritur në studio ish ambasadori i Shqipërisë në Rusi, zoti Shaqir Vukaj. Mirëmëngjes dhe mirëseerdhët. Do të përpiqemi me zotin Vukaj të deportojmë disi në ato që po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës, ato që nga shumë kush konsiderohet prag lufte dhe që ne e kemi në shtëpi, në Europë, po ndodh në Europë. Do të zgjidhet me armë apo besoni se nuk do të shkojë puna deri aty? E mirë është sa fillojmë me luftë. Ditën ta fillojmë dhe t'i urojmë paqe. T'i urojmë që të merren vesht, të zgjidhin në rrugë diplomatike. Sepse realisht, për mendimin tim, nuk ka bazë për luftë, se kush do luftojë? Ukraina me Rusinë? Ukraina kundrejt Rusisë është tepër e dobët ushtarakisht. Populli Ukrainas me popullin rus, popull që kanë jetuar 300 vjet bashkë dhe që në historinë e tyre nuk kanë pas probleme. Për e shto Ukrajnë për e njëmore. Kush do luftoj? NATO, që nuk ka një program, një platformë qartë, apo Amerika. Që që për mëndimin tim, luft nuk do ketë. Aty mund të ketë në një përplasje që mund të marrë dhe karakterin një lufte civile, por edhe kjo për mëndimin tim është tepër. Parashikon një zgjidhje diplomatike të konfliktit? Unë parashikoj një zgjidhje politike, sigurisht me sanksionin ndaj Rusis, me masa ekonomike, por gjithsesi diplomatike. Po si edhe, edhe zhvillimet e 2-3 ditëve të fundit, drejt asaj qoj, edhe mbledhja e ministrave të jashtëm të BE-s, edhe marrveshja që i bani Merkel me Putin për krimin e komisionit për bashkë, për kontrol, etj., për mendimin tim. Po do gëlltitet Krimea tashmë? Apo ka marrë fund çështja e Krimes, tashmë e kanë rusët dhe... Problemi i Krimes është një problem i veçantë, është problem specifik. Krimeja është pjesë e Rusisë që në vitin 1783 dekret Katerinës. Në vitin 1954, Krimeja, me një vendim të Hrushovit në atë kohë, kaloi me Ukrajinë. Por vetë Krimeja ka metë shpirtnisht ruse. Me popullsi dominuese ruse, me kulturë ruse, me mentalitet ruse, etj. Dhe kryesorja me një bazë tepër të fuqishme ushtarake ruse. Ju keni qenë ministër i mbrojtjes dhe ambasador. Si funksionon diplomacia në rast të tilla? Lien kanale? Patjetër, patjetër. Dhe kjo është në radhë parvarit nga aftësia tyre, por faktet e qoftë edhe tyre ditëve tregojnë se kanalet ekzistojnë. Për shembull, dheu taku Lavrovi me Ban Ki-moon. Nesër do shkojnë në Kiev Kerry. Do takohet Lavrovi me Ashton, e kështu me radhë. Mister Lëvizjesh. Patjetër. Megjithatë, ka rrezik që përveç Krimes të ngjitet dhe më lart dhe të kemi ndarje të Ukrainës? Se po shtohen zërat dhe brenda Ukrainës, në lindjet e Ukrainës, në Kharkiv, në Donetsk, po kërkojnë zhvillimet e këtyre 2-3 ditëve të fundit ishin të tilla që edhe në ato që përmend ju, edhe në Donetsk, edhe në Kharkov, edhe në Odesë dje, fillun elementet prorus, madje u tregun tepër agresiv, për shembull në Donetsk, dje morin qendrën administrative. Të njëjtën gjatë të ndunë ndje në Odesë, në disa qytete. Pra, situata atje, gjithë ditë e ma shumë po agravonë. Por, sigurisht ka qarqet interesume që i nxisin. Nxite nga Rusia? Rusia nuk është interesuar për... Nuk është interesuar për ndarje të tila. Sepse ku ka disa opcione, që do bëhet në Ukrajinën. Një nërë opcionet është krimi, federalizimi Ukrajinës. Një është ndarja e Ukrajinës, tjetëri është ndarja e një pjesë dhe bashkimi me Rusinë. Pra, egzistojnë disa opcione për të ardhmen e Ukrajinës. Pse ka nevoj Putini për një gjë të tillë? Se duket sikur edhe ai administratori i Krimes që kërkoj ndimën e forcave ruse, duket qartë që e ka bërë me një urdhër, i ka ardhur një telegram nga Rusia në një farë mënyrë, i kanë thënë që bëje. Ka nevoj Putini të bëjë një gjë të tillë? Edhe tregimi i forcës, manovrat ushtarake, dje një ditë më parë e pamë. Për mendimin tim, Moskës i dolin shtek. Ajo që e ndron prej disa vitesh, Krimeja,
Tashti dolin shtek me veprimet që bëni opozita ukrainase, që sot mund ta quash opozit, me veprime të shpejtuara. Për rëzimin e Janukovicit. Jo vetë, nuk është fjale për rëzimin e Janukovicit. Pavarësisht se Janukovicit e konsiderojnë president legjitim Rusia, por me disa veprime, për shembull, fillun të bërtasin që do t'i largojmë rusët nga Krimea, do t'i shporim nga baza e Sevastopolit, etj. Parlamenti pa krijuar mirë, doli me një vendim kundër gjuhës ruse. Pra veprime që të regojnë për një qatë në papje koni, për një amaturizm të kësaj opozitë. Êshtë ndërvarur nga Rusia, Ukraina? Kur ndanë, se gjithçka vjen nga Ish Bashkimi Sovjetik, këto janë pasojat. Kur ndanë, lindën shumë probleme mes tyre, sepse këto tre ishin ato iniciatorët e shprishjes së Bashkimit Sovjetik. Presidenti Rus, presidenti Ukrainës dhe presidenti Bielorus. Pra, tri republikat më të lidhuna shpirtnisht, kulturalisht, moralisht e tjere tjere, sepse janë të tre të origjinë slave, qoftë Rus, Ukrainës, apo Bielorus. Por, mas i undan lidhën shumë problemin mes tyre. Për flotën e detit zi, për bazën e Sevastopolit, për Krimen, për problemet e gazit që kanë vazhdojnë dhe sot, e tjere. Dhe, në këte kuadër, problemet e Ukrajinës meten në themel. Vazhdimisht, personalitete ruse, parti ruse, lëvizje, si që qujnë ato, kanë dalë me kërkesat hapura për bashkimin e Ukrajinës, apo këthimin e Ukrajinës në Rusi. Mi gjithë, Federata Ruse, për momentin, edhe ajo, okej, përpiqet ta mbajë Rusia, po edhe ajo ka shumë republika autonome, që her pas here, si që është rasti i Çeçenisë, kërkojnë ngren krye, po goditen me dhunë. Sa është në gjendje Bashkimi Evropian t'i kundërvijet Federatës Rusisë në vetë vete, kur ka të tila goditje, si që ndodhi në rastin Çeçenisë, apo edhe ndërhyrja në Gjorgji, ndaj një vendin pavarur, për shkak të asaj pakicës? Rusia është një shtet federativ, përbëhet, ose pa që në abim, 89 njësi, Republika, Krajina Autonome e tjerë. Është një konglomerat popujsh, ku për kuriozitet jetojnë rrëth 25 milion musliman. Pambërsisht nga komësitë, Qeqen, Tatarë, e kësumë rralë. Pra, nga këtë kanë Rusia është një konglomerat popujsh, mentalitetësh, kulturash e tjerë e tjerë. Por është një shtetë unik, një shtetë i fuqishëm për sajtë akonë. Dhe, në një tentativë, e kësaj natyre, si që ka qenë, për shemull, ajo që përmend ju, Çeçenia, ato arritën e shtypen në dhunë. Unë ma imam kam qenë në Mosë, në atë kohë, kur luftin e dytë, Çeçene që quhet, do të nishe kuptohet që ishte diplomat, zhvillimet, kur është pushtu Grozni, kryqyteti, një qytet me rrëth 500.000 banor, është e pa besushme, që nuk ishte një nërtes ku të instalohë shtabi rusë. Qyteti ishte ba rrash me token. Pra, pse po thëmë këte? Sepse a ishë një shtetë që kush do që i nërin kry aty, këte fund do të këtë. Këta e vërtetoj edhe lufta 6 ditë që për të dalë në fund në Gjeorgji, e? Në Gjeorgji noshta... Ishte e pa fuqishme. Noshta në Gjeorgji është në ryshe, është ma specifik. Për mëndimin tim, në rrasë në Gjeorgjis, kishte faj edhe vetë Tbilisi. Kishte faj presidenti Saakashvili, i cili, apo cili në gjenjë u mene, se mund të hajë ushtarakisht për Rusinë. Dhe, si shtatë ju, për mene 4-5 ditë dhe 6 ditë, përfonoj gjithë shka. Po, për Europa përbalë Rusisë? Evropa nuk... Ja ka frikën? Nuk është punë frikë, por Evropa nuk futet kundë Rusisë për problemet tila. Sepse edhe Evropa vetë, e shofën nuk është unike, qofën qëndërime, qofën nënime, qofën vënime. Kjo e bon Putin të fort? Putin dhe patë është i fuqishëm. Pyetja që na ka lindë shpesh në fakt të ditë është Ukraina kujt i përket, është pjesë e Europës, pjesë e Rusisë, si në të ndajmë? E pare herë,
Ukraina është Evropë. Por, duke qenë se Ukraina ka jetu rrëth 350 vjetë me Rusinë, pra kanë qenë bashkë. Kuptohet që kras mentaliteteve, formimeve evropiane, kanë depërtu edhe mënime, ide, kultura aziatike, por gjithësësi ajo metet Evropë. Po, si duhet ndjehet Rusia kur i vinë raketat, kur i vinë bateritë antiraketore mbrojtja në kufit Ukrainë-Poloni? Është provokim? Me gjithatë, ajo ka, i është kundër përgjigje. Po pra, këtu duhet dilja, është një tregim force i qartë që unë po të dua të vi se unë jam rusi i madhë? Maj më një shprejhje të Gorçakovi ka qenë një ministri jashtëm i Rusis para 200 vjetës, 215 vjetë. A i thoshtë e kështu. Rusia është ma forë se sa duket, por është edhe ma dopë se sa duket. Që do të thotë? Që do të thotë që mos e nga smonja e ju në Rusë. Këta e thonë shumë, da i e ka vërdetuar në luftën e dytë botërore që e ardhë dhe në Berlin? Jo, vetëm në luftën e dytë botërore. Jo ka një histori ma të hershme. Mërë Napoleonin, Napoleonin shkoj me 650.000 trupa dhe u këthy në Francë me 20.000. 630.000 lanë në tokat e Rusisë. Për mëndë luftën e dytë botërore, aj lufta rufe e tjere Hitlerit në Rusi, shkoj deri në dyrët e Moskës, apo Stalingradit, apo rrethoj Leningradit, në fund, si tush, goditin gryesore mori nga Rusia, nga bashkimë sërë. Janë këto mësime që Evropën e bëjnë të mos në dy, të flasë, por të mos veproj? Pa tjetër. Veproj, sepse Rusia është një fuqie male ushtarake. Para 2-3 javës dhe kjo jo pa qëllim, Ministri Mbrojtjes i Rusis, Shojgu, majti një fjallim me studenta, s'ka rëndësi të një universiteti. Dhe nërmi tjereve tregoj forcën e Rusis, sot të ushtrisë ruse, dhe përmëni, sot ne kemi avion tipet e reja, sot ne kemi raketa tipet e reja, sot ne kemi një armë të rej që se ka askush në botë. Pra, tregoj forcën, tregoj... Kemi, po nërtojmë, disa uzina të reja ushtarake të teknologjisë lartë. Dy javë para? Në këte periudhë, kur zhjente në sheshin e Majdanit, apo të Majdanit, që thejmë në Shqipë, apo tërqisht, a i majti të fjallim, dhe kjo jo pa qëllim. Sa rrezik përbën pakica etnike muslimane e tatarëve të Krimes? Ka një loj se... Gjithmonë është kjo rëziku i sulmeve terroriste, gjithmonë do ketë një lidhje me muslimat. Ka një rëzik atje që? Unë kam pas, kur kam punu në Rusi, kam pas miqë tatarë, pikrisht se tatarët janë dy palë, janë tatarët e Tatarstanit, republik me një status të veçantë të mëna federatës ruse, dhe tatarët e Krimes, me dy fetë në rëshme, këta janë muslimat, janë ortodoksë. Sot, si mas të dhanëve të... Ukrajinës, tatarët e Krimes përbëjnë rrët 12-15% popullësisë. Ato nuk janë prorusë, sepse rusët i kanë trajtu. Kesh historikisht e tjere tjere, Stalin i deportojnë në 24-shin me preteksin si bashkëpunëtorë Gjermanëve, por është edhe ma herësh me historia, sepse që me pushtimin e Krimes, Shekull në 17, kanë fillu, kuptot e jo po. Dhe kjo ka vazhdo në dhe sot. Por a përbajnë rrezik? Për mendimin tim nuk përbajnë rrezik. Sepse një popullësia që vogël, brenda një popullësie dominuese ruse, e ka të vështirë të... Ajo mund të krijojnë incidente, mund të krijojnë probleme, por jo nga të rresa, jo konflikt. Sot i buka ishte knesi që u kishëm sot në studio. Në të falenderojmë, ishte në biset mjaftë e këndshme, ishte ish ambasadori i Shqipërisë në Moskë, zoti Shoqir Vukaj, batëm një biset mjaftë interesante për situatën në Ukrajinë, në Krime dhe marrëdhënjet e Rusisë me Ukrajinën dhe naturisht gjendja në gatishmën e Krimesë.